E di që nuk është fare normale të qash, se ke marrë provimin, po thjesht fakti që mbas 4 heret 4, do më thënë edhe një herë 5, do më thënë kur e kam dhënë gjithë si provim në Shqipëri, edhe nuk e kam marrë në Shqipëri, edhe vinë në Gjermani këtu, edhe ja provim edhe marrë provimin. Ke besoj do, duket si kur Zoti më ka provuar aq shumë, ndihem shumë e lumtur për faktin që mora në një vend të huaj, e ndoshta do ishte e mira që ta kja dhëmë si provim që në fillim këtu në Gjermani dhe mos të provoja fare në Shqipëri. Për shëndetje, mirë se erdhët një video të re në kanalin tim. Nis këtë video sot në datën 8 mars. Sot jam gritur më e lumtur se çdo ditë tjetër në jetën time. Realisht e them këtë, ndihem shumë falenderuese, ndihem shumë krenare për veten time dhe falenderuese për familjen time dhe gjithë njerëzit që më kanë qëndruar afër. Si fillim dua t'ju uroj të gjitha gocave, nënave, grave, gjysheve, gëzuar festën e 8 marsit. Jo vetëm festën e 8 marsit, po edhe 7 marsit, sepse ju keni qenë jo vetëm nëna, por edhe mësuese për fëmijët tuaj, për niprit tuaj. Dua t'ju uroj një jetë sa më të shëndetshme, edhe sa më të lumtur, dhe dua t'ju them që punoni dhe luftoni për ëndrat, për qëllimet, për dëshirat tuaja në jetë, edhe mos u dorëzoni kurrë. Doja mund sot që iki me atë shprehje që them gjërat e mira nuk vinë kur lehtë. Pra, mos thoni kur që nuk e bëni dot një gjë, mos thoni kur që kjo gjë nuk është për mua, thjesht besojni kohës. Çdo gjë ndodh, asgjë nuk është e pamundur në këtë jetë, punoni, luftoni, edhe mos u dorëzoni kur, edhe ky është mesazhi që dua t'i japun sot në këtë 8 mars. Kjo do jetë një nga videot e mia më kuptimplot, e them këtë sepse dje në darë ka marrë rezultatin e provimit të gjermanishtes që kam dhënë këtu në Gjermani për herë të parë, edhe në Shqipëri e kam dhënë 5 herë. 5 herë edhe vi në një shtet të huaj edhe e marrë provimin e gjermanishtes me pikët më të larta se çdo modul tjetër. Thjesht jam njeriu më i lumtur në botë. Nuk e besoj kur. Gjëja e parë që u ngrita sot në mëngjes, hapa telefonin edhe u futa edhe një herë të shikoja rezultatet, se mos ndoshta ishte bërë një gabim edhe prisja ndonjë email që të më thoshte që këto nuk janë rezultatet e tua, thjesht është bërë një gabim. Por jo, është e vërtet edhe ndihem kaj shumë krenare për veten që kam pasur aj shumë momente që mund të dorëzohesha, aj shumë momente vështirësie, aj shumë lek të hargjuara, aj shumë mund edhe aj shumë stres në familjen time, edhe në njerëzit që më qëndronin afër gjatë gjithë kohës, edhe provimi i marrë këtu në Gjermani, nga ana ime ishte si një fitore e parë për familjen time, për familjen e xhaxhait tim, për familjen e dajos time. Edhe ndihem kaq emocionojem kaq shumë kur flas, nuk e prisja që në një vend të huaj të jepja një provim edhe të gjeja kaq shumë ngrohtësi atje, që kishte njerëz nga kulturave nga më të ndryshme. Njoha një gocë nga India, një gocë nga Brazili, edhe një djalë tjetër që nuk e di ku ishte, dhe ka shumë njerëz që donin të më ndihmonin, do me thënë thjesht kur e dinin që kisha dhënë ka shumë herë në Shqipëri, thjesht prinin atë njerëzllëkun që ne kërkojmë gjatë gjithë ditës, gjatë gjithë kohës. Nuk dua t'ja e fajin vendit tim që nuk i ka marrë ato provime, thjesht dua të jetë si një kapitull i mbyllur edhe të nisë një kapitull tjetër akoma më i bukur, edhe prez vështirësi, sepse gjërat e mira dua ta theksoj, nuk vin kur lehtë. Kështu që kjo do jetë një nga videot e mia më të bukura edhe më që do kujtoj gjithmonë. Sot është 8 marsi, unë këtu në Gjermani nuk kam as nënën as gjyshet. Jam vetëm edhe vllai është në punë edhe kam vetëm kushurir. Tani dua që të shkoj edhe të blej një tufë me lule edhe të nisem për tek ajo
edhe t'ja dhuroj edhe asaj. Edhe ata ishin shumë të lumtur kur e mora provimin, gëzuan njësoj sa mua, edhe ndihem shumë e lumtur që kam afër njerëz që ngrohin shpirtin edhe më falin shumë pozitivitet edhe energji të mirë, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Këtë duhet të bëni edhe ju, të mbani afër njerëzit që ju plotësojnë edhe që ju bëjnë të ndiheni shumë mirë. Vesh tani edhe këtë xhaketën që kjo ka qenë e mamit tim, edhe këtë ja ka blerë gjyshi kur mami ka qenë në moshën time. Të dhe thëmë kur mami ka qenë 20 vjeqe, gjyshi ja ka blerë këtë sepse ka qenë ja shtetit edhe kishte rogë shumë të mirë atëherë. Jam shumë e lumtur që sot e vesh unë, më jep shumë energji mirë, nuk e di. Është edhe shumë e bukur. Dalim tani. Here we are, we locked down in different cities. 2 hours later. Edhe lule për mua. Na zuri ora 4:30 aty te Ina me muhabet. E tregonim historira nga kur kemi qenë të vegjël deri tani. E kshu ikën koha shumë shpejt. Duhet të shkojmë në shtëpi se avash avash vetë edhe ora që duhet të bëhemi gati se do dalim. Nuk kam vendosur akoma flok. Nuk kam vendosur akoma çfarë të vesh, po ju thoja. Me lule, tufën këtu më ka bërina, edhe këtë tjetrën ja bleva vetë vetes. Edhe kështu që nesër do kemi përsëri video që të bëjmë foto së bashku. Kam parë diçka në Pinterest që dua ta parafërsoj. Kështu që shpresoj që të dalë diçka e bukur nesër. Po më shkrua Nina, po më thot për orën. Ndaj po këtheja kokën. Kam dy opcione. Është ky fundi i gjatë, i zarës, sportiv, edhe ka këtë të qarën në bas. Apo këto jeanset që edhe këto janë nga Zara. E këtë badin që mora dje. Si me ndoni ju? Jo, me këtë nuk më pëlqen fare, nuk më pëlqen. Me jeanset, shumë herë më ndryshe. Apo me këto? Kështu u veshë si përfundim me jeanset e zeza, edhe çantën e zezë, edhe kaq, edhe atletet e bardha. I got a piece of my heart that's covered in gold. You know I'm one of a kind, we're so often told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all cause now we know that we can take it. We face it all cause we go bigger, we go home. Dance like you made it. We face it all cause now we know that we can take it. We face it all cause we go bigger. Mirë mëngjes njerëz, si jeni ngritur sot? Unë sot si që pa dhe ju, bërë një dushi sa ngrita. Ngrita shumë pozitive, shumë mirë. Deri sa erdhe në dhomë, po dëgjoj një siren. Sa shumë që ka ndodhë të tonë lajgjë, mos po vina një ambulancë në një që ka ndodhë. Do lakë në dritare dhe po shikoja, as një njeri në rrugë, kjo koha këshu si e frikshme, prishur, pa djelë, erët. Pastaj, kur u kujtova unë, që kjo siren nuk është fare njërë siren ambulanceje. U kujtova nga videot kur ndodhi tërmeti në Turqi edhe fillimi i luftës në Ukrainë, që ishte e njëta si siresi ato. O zoti madh, çfarë po ndodh? E nuk po dija çfarë të bëja, thjesht po rria në dritare e kot, po dëgjoja atë. Ndërkohë që duhet merja vllain ta pyesja çfarë ndodh, se mos ndodh shpesh këtu. Ndërkohë që sa do e merja unë, më vjen një mesazh në telefon. Vjen kështu, edhe mesazhin në telefon më vjen me një alarm. Futa në Google, edhe po e përktheja, edhe pastaj thoshte që mos u bëni merak, mos u panikosni, se është thjesht një provë. Provat mishi i bëjnë këta, po mesaj në duta nisim para sa për provën, që ne ta dim në me thënë të përgatitemi. Doja unë në fakt të bëja foto me këto lullet, po dita sot mori tjetër drejtim. Se po a dhe këtu një gjithë? Sot është e ende dhe unë zakonisht e endeve jam në punë. Po kështu ndodhen disa ndryshime, edhe nuk do jem sot në punë, do jem nesër. Sot më vjen edhe vllai në shtëpi se është e njëjtë. Dhe më dha kështu ultimatum që do që t'i gatuaj kuleç sot për drek.
Kështu që të bëjmë kuleç si nga Shqipëria. Përbërësit që të na duen janë miell, kripë, maja, një kokërvez, prosciutto edhe djath edhe kos. Dhe në këtë pjesë kam menduar që të kthej disa prej përgjigjeve tuaja që më bëni në Instagram. Ti kthej këtu me z, dhe sidomos njëra nga pyetjet që është pyetja që më bëhet pothuajse çdo ditë më vjen një pyetje e tillë, nuk mungon në asnjë ditë. Pyetja e parë që do e lë edhe këtu është lidhur me provimin e gjermanishtes, çfarë më ka ndihmuar mua që ta marr atë. Do ju lë gjithashtu edhe kopertinën e këtij libri këtu që më ka ndihmuar mua, që aty ka qindra ushtrime të ngjashme me provimet që nxjerr Goethe, pra me provimet që ka Goethe. Te pjesa e shprehjes do gjeni tema lidhur me të treja pjesët e të folurës, edhe strukturën se si duhet ta formuloni një bisedë apo një prezantim, dhe ka dhe shumë shembuj gjithashtu që normalisht ju ndihmon. Rëndësishme te pjesa e shprehjes për shembull është që ju të mësoni strukturën e një prezantimi, pra që është hyrja, diçka e vogël se çfarë do përmbaj prezantimi, fortaj, nachtajl, dhe gjithashtu edhe pjesa e fundit që duhet të tregoni për shembull nëse ai që ju dëgjon, dëgjuesi ka ndonjë pyetje. Domethënë janë disa gjëra kyçe që janë që atë vlerësohen më shumë ato sesa pjesa tjetër, domethënë në lidhje me temën. Dhe ky libër i ka të gjitha. Te pjesa e shrajbën gjithashtu ka tituj shkrimesh, ka shembuj letrash, formale dhe jo formale. Kjo gjë është e sigur që te pjesa e shrajbën do keni një letër formale dhe një letër jo formale. Pjesa e dëgjimit ka normalisht njësoj si ushtrimet e dëgjimit që bëhen në provim. Në këtë libër ne fotokopjova nga libri që më ka dhënë Zysha dhe nuk e kisha si din që të mund të dëgjoja këto dëgjime. Te pjesa e lezën, kemi edhe modulin lezën, pra të leximit, që ka gjithashtu shumë tekste, pafund tekste, që bëjnë, do më thënë, është teksti, janë dhe ushtrimet poshtë, që lexon teksti dhe mund të kthesh përgjigjet poshtë. Dhe gjithashtu, për të kontroluar përgjigjet, ishin në fund të librit. Dhe ky ka qenë, do më thënë, kur shkova në provim herën e parë fare, më dukeshin si kur të gjitha temat edhe të gjitha ato tekstet i kisha lexuar edhe i kisha punuar. Do me thënë, aq shumë janë të ngjashme. Ky është libri që më ka ndihmuar mua pa fund. Edhe për pjesën e dëgjimit, si që tregova, përveç kësaj pjese që unë i punoja në kurs me Zyshën, që mi vendosta ajo si din edhe unë e dëgjoja, kam punuar të gjitha ushtrimet që Goethe ka nxjerrë në YouTube. Pra po të futeni dhe të kërkoni modul hyrën B1 edhe aty do ju dalin të gjitha videot dhe do dalin fikse edhe me kohën si që janë në provim. Dhe unë kështu kam punuar për pjesën e dëgjimit dhe t'ju tregoj edhe diçka që më mbëriti sot. Shikoni pak, më kam mbëritur edhe certifikata e modulit të dëgjimit që bëra këtu në Gjermani. Dhe jam shumë e lumtur. Një pyetje tjetër është kush ma ka vendosur emrin tim. Pra, emrin tim ma ka vendosur mami dhe ka një histori shumë të bukur emri im. Shumë të bukur edhe shumë prekse, do thoja. Mami im, kur ka qenë e vogël, ka pasur edhe një vëlla tjetër që ka humbur jetën në moshën 90 vjeçare, e kishte emrin afërsisht si të timin. Mami im edhe nusja e Dajos ishin shtatzan të dyja edhe kishin vendosur që kush do linte e para do vendosnin emrin e ti. Pra nëse lindja unë që jam goc do e ma vendosnin emrin Paula. Nëse linte kushuri im që është Roelio, i pari do ja vendosnin emrin ati Paolo.
Edhe linda unë e para, në 15 maj, edhe pastaj në datën 2 qershor lindi kushuriri, kështu që emri im është nga dajua im që nuk e kam njohur kur. Nëse do ktheheshe në Shqipëri, në cilin qytet do doje të jetoje? Shumë pyetje e bukur kjo. Unë vet jam nga Vlora, po do zgjidhja Tiranën. Për shumë arsye, sepse aty është puna, aty bëhet jeta. Ta sqaroj pak, jo që bëhet jeta pjesa e xhirove, e kujtune të dalurit, lokaleve, por sepse aty është leku, do ke mundësi të bësh më shumë gjëra. Qoftë nga pjesa e shkollimit dhe nga pjesët e tjera. Prandaj do zgjidhja Tiranën. Dhe pyetja e fundit është, ke ndonjë tatu? Nuk kam. Kam shumë dëshirë ta bëj një, edhe mendoj që do e bëj shumë shpejt. Por thjesht po pres kohën dhe momentin e duhur që të zgjedh diçka me kuptim. Këto ishin pyetjet që unë zgjodha nga pyetjet që më keni bërë ju. Nëse ju keni ndonjë pyetje tjetër, mund të ma shkruani në koment ose në Instagram si të keni ju dëshirë. Dhe që sigurisht mundohem që t'ua kthej të gjithëve. Erdhëm në fund edhe të kësaj videoje dhe shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer. Më sugjeroni mendimet tuaja. Çfarë lloj videosh të tjera ju pëlqejnë juve që të bëj unë këtu në Gjermani dhe sigurisht që i marr për bazë. Mos harroni të më bëni një like, comment, subscribe, edhe gjithashtu nëse keni dëshirë edhe një share, që të rritemi akoma më shumë. Faleminderit shumë që ndoqët këtë video dhe do shihemi te video radhës. Paçim.